Ama duri duri. Duri duri pe. Dergo, me kamera dergo. Hajde, hajde më gjimoj që nga mra. E mani men, pare i mui i gjysë tu duke thuj beton. Hajde shikori që që qa të bo. Kjo është sektori pizzeris. Tu do boj pizza, tu është delivery. Edhe delivery edhe cateringu gjithë Tiranës. Hajde, një adhe, kjo nga kurët. Tu do punohet sushi dhe krudët. Tu është maestro Niku që hapë gjithë restorantët e mija. Tu i duhet së karatëra, tu i të janë gjithë frigoriferët, gjithë frigoriferët, komplet ku do marët kunçelati, do marët zavadët, do marët i presti, janë makineri të agullit, lavastoviljet. Këtu kemi dy fronte për me godit. Do godasim gjithë Tironën me pesht freskët, me spageti, rishoto, me rrëzapa tuna, me gjitha. Oh, stop për e! Oh, stop! Hajde, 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 që i koni dhe pjesën poshtë, hajde. Hajde, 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 Pridhjerë, oh, pridhjerë. Pridhjerë, por më zboni gjurë. Më zboni gjurë. Tu do jetë restorant i poshtë, që ka kaq kohë që mund ka përzon nga Tirana, po tashi do rikthehem, dhe emri i restorantit që ka hyrjen prej nej, do tjetë Alli Zhverishi. Dhe mu këtu të muri për balë, do të vëm portretin e yllit, e gazetarit famshëm dhe do të jetë kryekuzhinier. Yll Rakipi, se mos e ngatroni. Ndërsa banakiere, këtu do të bëjmë një banak bukur me konjakët, me shtrenjtë, me të gjitha, do jetë Anila Basha, hoqja dhe kapele se du fort e komod. Ndërsa kamarierët në gjithë këtë zonë e Alli Zhverishit do të jetë Nikol Lesi. Dhe qershia fitore, Shave, ku je Shave? Këtu me Shave do të dhejmë një piano të bardhë, dhe Shava kemi marru fakultetin bashkë nga Yamaha që është pjano me mirë në botë do t'ja fshinë, do t'ja vebë Shaboni. Kupto se kjo është më i modhe i gjithë pjesëve, i gjithë pjesëve të muzikës. Ka marru bashkë me mua ka dhe një harëve. Dhe fotoja më e bukur këtu, masit kemi gjithë artistët, gazetarët dhe të gjithë personajët më të spikatur Shqipëris, do jetë fotoja e Lega Bungës, ku do t'jetë regjizori e gjithë të ambienti që e ka titullin Alli Zhverishi. Kështu që miq, ju lutem na ndiqni. Mirëmbrëmje.